Glesabe luli feston dite lindien, planon urim teve changa motra. Kungetalia en johur glesabe luli, sotka festuar dite lindien. Ajo, ka planuar urimet e shumta, por me special ishte ainga motra e soj. Urime ditë lindjen për një super grua është shprehur besiona. Kujtojm se gresa se boshku me nënën shkurten janë mjaft e praneshme në mbrëmje të ndryshme. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.